Ose pra bashkëpunimi mes ekspertëve, shkencëtarëve, njerëz që kanë arritur këtu që të punojnë edhe në për universitetet, edhe Suedis, po edhe në për universitetet tjera në Evropë. Asnjëherë nuk është bërë një marrëveshje që ia lehtëson ose ia mundëson që vinë profesorët në universitet dhe të ndajnë njohuritë e tyre me studentët tonë. Në qarim që nga ka arë nga Ministria Diasporës, ne jemi në komision kanë thënë se ne kemi pasë qëndra kulturore, cilat kanë funksionu në tre vend shtetet në Evropë, pra këtu e keni një në Suedi, cilat nuk kanë funksionu se janë në bërë si OJQ. Mirë po, nëse s'kanë funksionu atëherë, tash e kemi një model tjetër, e dërgojmë një atashe. Tash janë disa pyetje që ngritën edhe a mundet një atashe me kryu punën e një qëndre kulturore, cili do t'jetë funksioni qëndrës kulturore. A do qëndra kulturore ta ketë vetëm atë funksionin ku e lirë diasporën me Kosovën, e promovat gjuhën kulturën, apo që ta ketë edhe atë promovimin e shtetit Kosovës të Suedest, pra këtë, në Suedi. Dhe këtu duhet ta mendojmë një model i cili funksionon, që mos të bim prapë pas një periudë të caktume, pas disa vjetë dhe të themi po edhe këj modeli cili ne propozume ata shenu funksionoj, dhe duhet model tjetër. Pra të jemi të sigur në hapa që i ndërmarim. Mund të një model që në ne aplikon, mos funksionojnë do 70-70%, mirë po të mos funksionoj fare, atëherë është problem që në start, dhe duhet të mendojmë më herët. Pra, janë disa qështje që të tujtë i gritime dhe të diskutujmë, cilat janë anë pozitive, anë negative, dhe pastaj të dalim një projekt ligj, në punë në një ligj, i cili përmendimet përmirëson situatën e juj, po ashtu edhe na lidh neve më shumë me juve dhe juve më shumë me Kosovën. Faleminderit. Problemi është se qendrat kulturore nuk funksiononin në atë aspekt juridik. Sepse kishim një status me OJQ, kurse regulativën e mbrendshme, në organizative dhe për zgjedhjen e drejtorëve të qendrave kulturore të OJQ-ve e bën i bord i OJQ-s, e jo shteti. Domethënë se shteti nuk ka drejt me pas dorë në për zgjedhjen e kuadrit mbrenda OJQ-s. Kjo është një problem. Problemi tjetër është se gjitha pagesat që i bënin për qendrat, kishin absolutisht kishëm probleme procedurale dhe kishëm vrejtën nga audituar të mbrendshëm dhe të jashtëm në qeverisë të Kosovës, se pagesat nuk janë mjë regulative. Tjetra që është shumë rëndësi, funksionimi normal i shoqatave, mekanizmave tjere me këto qendra ishte shumë neglizhent. Andaj politikat, zbatimin e politikave, Ministria Diasporës dhe Qeveria Kosovës për mes tyre qendrave nuk mund të të ketë rezultate konkrete, rezultate bëndshme. Ne mendojmë që qendrat kulturore ta kemë një status dhe drejtore, një status diplomatik, e cili do të funksionon kuadër të ambasadës apo konsulatës të vendit, i cili ka një pozit atashe diplomatike, i cili e njofton ambasadorin për punën e vetë, kurse i raportën Ministrit e Ministrit Diasporës, i cilin ndërlidhët për gjitha shoqata dhe mekanizma tjera që funksionojnë, i cilin ndërlidhët obligime dhe të drejta e pjesëtorët Diasporës me shtetin brez,
cilë do të bëjë promovimin e investimeve strategjike, i cilë do të bëjë promovimin e investimeve diasporës, i cilë do të merret ekskluzivisht me proceset përmes shoqatave, me proceset e organizimit mësimit plotësues, me zbatimin apo implementimin e marrëveshjeve ndërshtetërore mes dy qeverive shqiptare. Dhe kjo është një përgjegjësi shtesë që është parafuar te fundet e këtij drafti. U folën nga deputetja Fitoria, lidhën me fitimin e statusit pjesëtarit diasporës. Fitimi statusit pjesëtarit diasporës nuk prejudikon në fitimin e shëndetësisë. Është ekskluzivisht një dispozit një propozim adekuat që ne kemi shumë bashkëtarë tonë që të cilët nuk e kanë të zgjidhur çështën e shëndetësisë, të cilët nuk janë të regjistruar si shtetasë të Kosovës, të cilët do të mellon mundësi me ligj që ata të konsiderohen pjesëtarë të diasporës, të cilët do të mellon me ligj një zgjedhje të ardhme që të futen në listën e zgjedhjeve që të votojnë, të cilëve ja këndon mundësi me këtë propozenturën që edhe ata që kanë kontribuar shkjerimin e vendit ta fitojnë statusin e pjesëtarit të diasporës. Është një nomenklaturë e reje që reflekton pozitivisht. E drejta votimet nuk i takon këtij ligji. Po çka ka bërë Ministria e Diasporës? Ministria e Diasporës ka shkuar edhe më tej nga Lëvizja, duke organizuar takime përbashkëta me KQZ-n, që ligjin e arshëm ekskluzivisht të përkufizohet ndryshimi dhe plotësimi atij ligji ku flitet për drejtën e votimit të diasporës. Dhe ne kemi një propozim shumë konkret që ky votim të shkojë përmes ambasadave në formën fizike e që jep rezultate më shumë se sa një projekt tjetër që është në formë elektronike deri në një kohë të caktuar. Dhe të hartohen listat e votuesve të diasporës. Për herë të parë po supozojmë që kena me arritë këtë rezultat. Unë zënë më shumë kohë të me specifikuar dhe qështën e remitencave. Qështën e remitencave ka të bëjmë në segment krejtë të ri, që qeveria Kosovës do të marë përgjithsinë e vetë për mes të ligjit, që të bashkë financojnë projektet, mini projektet vogla, ku remitencat e diasporës, së bashku me mosën bugjeturë që do të planifikojnë për çdo vit kalendarik qeveria Kosovës, bashkëpunim me dikasteret adekuat që është Ministria e Turizmit, që është me ministri tjera, që ta mbështet financiarisht në qeveria Kosovës në pjesë të jetën financiare, që të hapën nga nga treja të punës e remitencat në sargjohet vetëm për konsum për gjithë shumë. Në tash nuk e kësha gjatë ma shumë, të sigurit të parashtuar pyetje, i ka njerë profesionore një më shumë. Si divizioni për bikqyre dhe zbatim të situacionin një bësështë të tretë si grupit punozë për artimin e projekt strategjisë 2019-2023. Asyë pëse unë jam këtu sot është që duke pas parasysh që jo gjitha qështje mund të regulohen me liqë për diasporën, por i pjesë e këtyne dhe të përshjem kodrët të politikave o fatmesme këtë rast strategjisë dhe do t'i adresojnë ato përmes aktiviteteve të ndryshme. Strategia është në proces të artimit, dhe me thëmë dhe une kërësështë do të mundohem që ato kërkesat e juaj që ju i keni të i përfshim kuadrë këti dokumenti. Unë do të zgjate më shumë, në fund do të marrë një pak po dhe do ju spjegojmë shkurtimisht se qka është bërë dhe me thëmë në strategjin e rejtë, dhe me thëmë në projekt strategjin.
social, ju kanë nderë gjithë për pjesëmarrje dhe ju lutem që secili, domethënë që ka një propozim ose kërkesë të jemi më konkret dhe në këtë mënyrë do të mund të bëjmë përmirësime të dy dokumente shumë të rëndësishme. Faleminderit gjithë. Me si sponsorus ligjit, deputet Derun, nësë më akolla shumë, e hapim debatin, njërkësisht të kisha lutër ose kam një kërkesë që debatit përqendrohet vetëm në mbi temat që vizitum dhe diskutum për ligjin për diasporin edhe nëse kemi pas rastin me qyqu për strategjin diqka, po kryesisht për ligjin për diasporin, fjallat që për juve edhe në jemi u tonë në për dispozicion e juve. Përshëndetje, për në gjithë dashur dhe përket, dhe unë jam Afrim Gojgjuni, djetë e nga gjemë atë i kërë studi. Pra të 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 kombaru, po ka marë. Për herë të pare, më randë dorë projekt strategjia, në nëse mundohë më marë këmi për ato objektiva që tu të këtë të vëndëse. Unë personalisht e fokusu pak më të për në anën operative të organizimit të diasporës. Më së më shumë për gatë, e kom pregatit këtu një shkëm propozime të mija, në nuk e disa është të nevojshme t'i lezaj, që që një lezu, ka po mund të jetë të ponaj, mirë. Para se gjithë është, në shprejës të tezë dhe thotë, nëse s'ke votu, s'ki drejt mua në ku. Ta shumë nuk e dija, kam drejt mua në ku, apo jesë në mundësia, apo të nuk u kalo për me votu. Do të përbohëm me gjithat të shprejë së vëndese dhe kam pregatit të dashër i kene. Qasht kopje kam bëhë për me ndu deputet në rëndë farë që besoj që do të një bukë paka. E para ka qenë që të lecoj ose të efektivizohet ligje për pjesëmarje ose votim në zgjedhjet nacionale, në ambasada, në konsulatat Republikës Kosovës. E dyta, të formohet ose kryohet një drejtori ose departament, si do të quajmë, një diasporës në kuadër të ministrisë në punëve të jashtme, me selin në Prishtinë. Personeli i drejtorisë e departamentit të jetë nga persona që jetojnë dhe punojnë jashtë Kosove, dhe rëndë të parë nga Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Drejtoria ose departamenti të jenë e konsultime dhe koordinim të përheshëm me ambasada konsulata Republikës Kosovës. Kriteret, kam bërë këtu, ka qenë bërë, kriterit për zilën e personelit që do punonin në drejtori ose në departament të jetë. Të kërë shkollim, pregatitje akademike nga shteti për kacë, të mendoj nga diaspora. Të jenë mirë të integruar, mos të harrojmë këtë, në shtetet ku jetoj, në shtetet për kacë. Përveç një uri si gjuhës e shtetet për kacë, ato ku jetojnë, të ketë një uri të rjeshme të gjuhës anglese, e merituashme të jetë përvoja në odheqje dhe angazhimi në politikë në shtetin përkatsë. Dhe mendoj, në këtë rast në jemi në Suedi, që të ketë një përvoj të njëtë angazhim në partit politike në Suedi. Edhe kam bërë arsytimin tim, që sigurisht do të jetë i nevojshëm për panelistët, edhe një vrejtë në fund që jam i gatshëm nëse shohen të arsyshëm, nëse ka zbatim kjo, që punoj më në detalje rrët këti. Në disa gjona kam një përvoj të mirë profesionale, në disa mund të kompletoj njëri tjetër. Një falënderit. Që janë
Alexandre Tjetër të bëjmë këtu, të organizuar në bashkë veprim me Ministrinë e Diasporës, me Kuvendin e Kosovës dhe me Lidhjen e Shoqatave Shqiptare Iliria këtu në Suedi. Dhe është një nisë shumë e shkëlqyer që shqetësimet tona, po e përsëris edhe një herë, ti përcjellim drejt për drejt përmes njerëzve përgjegjës që nesër do të hartojnë një projekt ligj dhe do të hartojnë një strategji veprimi të Ministrisë së Diasporës. Prandaj unë për vete do të propozoj një dy tri çështje dhe me sigurisht të interesojnë se sa ato janë të rëndësishme. Për të jemi dhe kritik, sepse me plët gojnë të dëmë brendje mërgata, remitensat, gjysme e bëgjetit Kosovës dhe kur themi se qëfar qeveria bënë për mërgatin, qëfar bënë institucionit për kunder punës së modhe që kanë dërë, po e veqoj vetëm dy. Për shambull i kemi tekste dhe mjetët pësimore që i ka kriju Ministria Arsinjit, bashkëve prim, me shkollën e lartë në Zvicër dhe Ministria Diasporës i ka distribu në të gjitha shtetet ku kam sëndë dhe gjurë Shqipe. Është një e mirë, sepse ato tekste dhe mjetët janë të nivellit evropian të hartuara me kurikullat si shambull të Suedisë që është për mësim gjurë amtare, Zvicër dhe shumë shtetet e tjera evropiane në bashkëve prim me ekspert në linje. Prandaj, kur them, do t'jem kritik për shambull, propozimi im, mendimi im do t'ishte. Pse vendi nuk e ndon 1% ati buxheti? Nëse ne jemi e logaritet me remitensat tona, me ndihma tona, e financojmë buxhetin e Kosovës, gjysmën e buxhetit e Kosovës. Pse nuk ndon 1%? Jo për të ndon neve këtë në Suedi, por për të financuar mësimin e gjuhës Shqipe, sepse gjuhë harohet aty ku shkruhet. Dhe gjuhë harohet vetëm aty ku mësohet në institucion. Sa dhe që nuk e mohoj punën dhe e premte për pjekët e tyre titanike që bënë për të rrugë zërgjë. Dhe pikrisht me të vjetët të financohen shtetet cilat nuk ju i për mundësia si kërësu e disë që mësimi të organizohet në orë shkollave, të jetë të mësi mërës si që në Suedi dhe gjuhë Shqipe në zonë si merë dhe lutë. Dhe për shambu në gjimnaz poenat apo notën që merë në zonë si jenë para zbleshme me gjuhën suedeze, anglisht dhe matematike. Pra ndaj, ne që kemi pasur këtë fatë, nuk e kanë fatë në tjilë qendra tjera, vendrë tjera. Dhe propozimi im është kë, që të ndahet një pjesë e buqetit, mos të hezitohet, për të organizuar mësimin në diasporë. Mërgjimtartin balada me dhe më shme, kombi shqiptarë, në cilëve ditë për ditë, u kanosët rëziku i asimilimin dhe shpërbërës. Dhe dore e shtetit, dhe tishtë shumë e nevejshme, shumë e rëndësishme që ta shpëtoj këtë mërgat e cila vje dhe sot dhe shumë për atëm në vetë për këtë mërgat e kove dhe një atë një falë tjetë. Kumore kohë dhe tjetë të kjo kohë. Kërëmeti për kjellë dhe një se anë në ishë në gova shumë për të ta që të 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 gjithë të shpëti në sumë që përësion unë bërëllëm me matë një anë, nuk do bërë asë politikë, asë filozofië, në të një gjërë duhet të dhjetë, se projekt ligjët dhe ligjët duhet tjenë kompatibel me kushtetukën në një rrënë. Qëfar kemë nevojë eshë, mërgata e shqiptarën nga Kosova, nuk mbarët shumë edhe nga mundësi të reale që ka Kosova po, mbarët shumë edhe nga kushtetukën e tila që një rrënë. Për gjënë të vetëroj në raport me në mëgjitarë. Në të nërëbër, e të të bëjt njësa që gjërim me materialin të rëndës, me njëmin të rërë, kemi qekë dhe diapozitimin një pjestari diasporës, kujtari se është në minja. Juridikisht të jetë mëgjitarë, mëgjitarja, e diasporës që përshim dy gjini, pa përjaftuar njeri nga të tjetërin, është esenciale që tjetë kompatibet të me ligjet evropiane, se kjo është vetëm një dokument në përshë projektrik, nuk ta kaluar asë me qeveri, asë me punët njëtën e faqet 4, që kemi të bëjnë me një
përfaqësues të kryetur ATH. ATH për diasporë. Emrimi ATH për diasporë kalon kompetencat e një qendre kulturore të Republikës së Kosovës në shtetet, sepse është inkorporuar në diplomaci. Është mirë që tjetë, si që është në sërbisht službenit në mpurës, se sa ATH, sepse kalon kompetencat juridike vetë organizimit juridik vendit ku jetojnë. Me faqin gjatë e shumë fundamentale që të tete, qendra kulturore e Republikës Kosovës në diasporë, jo vetëm qendra kulturore në diasporë, nuk precizon cili shtetje, cili drejtime, jemi nga Kosova, nga Republika Kosovë, duhet precizuar se qendra kulturore e Republikës e Kosovës në diasporë, në Shvedi, edhe një. Do të cikë për në kuadër të transmitusit publik, apo servizit publik që është në DGA, që të hapër për një kanal i veçantë i diasporës, unë përshëndes shumë, do një patronja, do tjetë një dëmijim, do tjetë ndarë mes diasporës dhe Kosovës. Shërbimi publik i Kosovës ka disa kanale, brenda atyre kanale, e gjithët një hapsirë, spaku dy orë me javë që diasporat të kjetë për të mandë të veçatë. Se Kosova nuk ka mundësi asë ekonomike, asë nuk ka mundësi e intelektuale, dërgoj njërës jashtë për të voluar një kanale të veçatë. Për diasporë, është i përnevojshme. Nga e shkojshme, pa që kemi vëmë dhe elendarje, unë ju falenderoj shumë për vëmendje, ju dëshroj shumë punë bashkë, e di që kini pa mundër se me ligje nuk bëzë gjithka, ku përmend shumë qka për votime, për shvotime, e nuk kemi asë tu për kërkuar ndryshime kushtetuse, që ato bëhen në ndryshime e kushtetuse atë ka në Kosovës, e ato nëjmi kemi në gjeni të apojnë sërë përta, por në kuadrë të kësaj kushtetuse të nëzirë një kërëtlik që do jetë maj për afer edhe të i pëson që pak nevojat e mërgjitarve. Gjevat në sugë i pasë, nevojat e mërgjitarve janë shumë afer. Kosova në kur të një apru shumë, por Kosova mundet mi kanalizu që ne bashkëtërisht të ndihvoj një e qëtë. Në aprisë të marë. Une qohë të naliu. Qohë të naliu dhe jetojnë një qëpenjë. Unë e këmë një tujtje e rrëtë ti objekti specifik që po shkuvën të në prehti një. Kërqizimi edhe bashkëpunim diasporës për zhvillimin ekonomik. Tu po du pak në koma ma i kjo, në parë qëka kuptoj se shkuat e paskidon, qëka më në kupton kjo? Ako më të në qërën e pak, ma që do t'jim kështë drahtë të legjë? Shkëtarë që kanë tentuar që të bojmë të sojnë në sine për mes kompanive të ndryshme në Kosovë, gjithë të dojmë me të nëmë që ta ngritëm zhvillimin ekonomik në vend, dhe kemi hasë në vështetina që jazë në tira, kemi hasë në korupcion, jazë në kamëshëm, që është pështetimi maj malë, edhe shumë investitorin një të truhë këpjën mrapa, këpjën dëshmitor vetë, dhe mund një argumentuar, që në këpjën mrapa investitorin nga Suedia. Në rrëtë kësojnë, apo du pak ma tepër, me ditë qka konkretisht nga afronë qeveria, apo vendi onë, si diaspor në nëve shqiptore, po edhe kompanive tjera. Farëndirë. Në
pa të keq se dhe kemi pas mundësi mundjo këtu, javën e kalume kemi pas javën për biznese në Prishtin, dhe aty ka pas mjaft të interesuar për një hori për gjatë sa përket investimeve strategike. Qeveria Kosovës ka marrë shumë vendime për lirimin e taksave e vendimeve për gandën e parë. Gjitha këto, kushkojnë të nevoj të interesohet, është platforma online, janë web faqet, është ligje për diasporën, të të e specifikon qartë se për qëfar veprimtarie dëshiron një investitor të investojë në Kosovë dhe të vinë pranë zyreve të në ministri dhe do ligje për investime strategjike i ka hedhur të gjitha mundësit ose një investitor apo të probleme me dokumentacione, është në mbashëm, por ato procedurat birokratike i kemi hedhur dhe pranë ministrisë sonë të diasporës, investitori i merë gjitha të dhanët për investimin ose për që ka nevoj për që ka për këtë investimit që ka nevoj investitori ose ajtë. Shko, po të dojë tëri ti fiqës që po përmendë të ti tja kapitonës. Une mendoj se fiqës kapitonës do të tëri ti e dhjës. Unë ju garantoj që komi mira njerës të tëri që kanë përkënduar studimit të fakultetit të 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 pas ty në gjemë të drejta, pas ty në gjemë kultura shtëpë. Në këta, i kemë këtu me mina. Ne që përna shetë këtu, ne jemi kjo gorda e tjetër, do shtalë në gardojnë në kompeterat, se veteran një po shumë më të në kosu, a e të në kosu, po nga jena dhe veteran në lëgohë. Ne që këtu në po ishë të stokë që qëkesë, ka njerë që ta nuk ishë të unë në vërgjë, njerë që kanë punu pa asë një cent, bume të arishtë nga të të motorinë. I ti këtë në besit e të një jetë të të sotë. Po, edhe rëziku i marë është që gjenerate e dy, në të tasin për drejtë, është e rëzit që pravi në duhe, pasi në duhe, këmë. Edhe kjo e një përpojnë të duhe, se ne po bojnë pa mundë, që ata të një duhe, po për shtatë se punë të nuk po shkojnë një të vendinje. Vendinje duhet jetë puna marë një që të banë si magnet të hecë të neve dhe të të një kanë. Të ndryshe kemi në baru bashkë një. Kemi takuar dhe ministrinë e diasporës.
kanal fanhore. Pse anën editoriale jetë totalisht e fanhore. Financimit jetë totalisht ndarë për RBK-s. Për shkak të ndikimeve politike. Në qovë se jemi bashkën e RBK-s edhe e kemi vesh një borë atu, ndikimi politik do tjetë në edhe kështë do tjetë një RBK miniaturë. Do tjeni palava kanal që i gnoqë në bromë në të kima stejtë. Një kanal i panvorë totalisht i diasporës, ofëron diasporën në vendingje, ndihmon investimit në vendingje, ndihmon krimin e trurit në vendingje, ndihmon ndodjen e ikjes të jetëve, se në kushtë gjithë shkam një të. Por këtë me rubrika të sot, do të besoj që nuk më mund të nëndoj.
punë me të një një loj provincje e Serbisë, pa në rohë se nga vetë qomit e Kosovë, vetëm e Kosovë. E alonë dërshaj që e në të rëgjime, sigurisht që ju këtë punë, keni parasysh, në asë përdojnë e vonë ju në simë, për këtë punë dhe ta keni parasysh. Edhe për qendrat kulturore, vëtëse të tonë një farë skeptikës, vëtë bëllë e se u gjata, ta që gjithë të të njërë për nashë. Po pjo e ne, po tonë dhe na do një abonë, si po jo, e nuk di sa po kyqen, për shumë për qendrat kulturore, për mësimin plëpsus, na kemi, nuk vjen me lindu ministri, se kom punu aty dhe ta kërë konflikt interesi, ministri e diasporës, por në zonësat fej dërëqi e zonësat e qëklis, i mërë ke ministria jo që bëjke një punë shumë të mirë, i qëtë në Kosovë, e lapsë në parë, të në të seminarë, e tjera, ata tonë po, ama vetë, për shambull, nuk nuk kanë bukë për gjonë, të punës me e parë, edhe për tekste shkollore, për shambull, ati në dërëqi kanë shku tekste tona, mune nuk jëmë punëra, po mirë, e për ta pak me dhe në zërë që, kur tonë në do një bërë qenër të përbashka, më një një njëse, edhe më angazhu bashkërisht, edhe në ambasada, në që përse bërë që të këtu e në drumja për shumë, ka konflikt të kujo, statusi, akashe e tjera, to në një po jurista, do të një po nësë më në përzi, për akashe në punës e tjera. Kjo rezistë në diasporës. Kjo në dita që na nuk përdo më rritë salime, nuk përdo më rritë blogari për Ministrisë diasporës, se ofte dhe shpjere, me se komponu ma pytja 3 vjetë, por ajo egzistojnë ato dhe ekspertat i që këndojnë, një njerë dhe një që ka dhonë në kontributë o maherë, edhe me siguri që ajo dhe të bëhën, edhe dhe të këtemi ato, për njëshë, edhe se do të njëve dhe ato pa që ato power, që shru power, të në turnë, që që të më të bëhën. Tjetër, që kjo mardonit e testarët e diasporë që në pjesë në integrale politike se jashtë, në qofë se në jemi diaspore Kosovës, edhe jemi pjesëtarë që të popullit, në qështë për politikë jashtëme, nuk po të imëllëm, në nuk e mjërës, nuk marrë dhe këtë përme. Por në se atë e nuk po të imëllëm, po dalim si të kërë dhe në se të mërgjënë, si mërgjënë, mërgjënë, që të bëqështë me rëndu këmë të ka të atër, në në të të barë, në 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 shkonë. Nëse që të përdrejtor në ka ata qenë drejtor, do në bëndë të disiplime, djetër njeni njështë e gjafë, së në njërë që përket ambjenzar në një të shukë, për se sëmi muzeor dhe arkivë, që të zanot të janë në arkive së në mëzë për arkivë, edhe e ti edhe kur bënë pasë për shamë në dokumente, unë që pasë dhe 10 leta në dokumente, në qovë se një persona, që gjithë dokument të këtë e mërë diplomën të për këndon me numër e ndorë 156, e Mohamed e Imran, për shemë, ajë që do me bo falsë për në këtë e në tasë dhe shokë që nuk murë mosë, për këndon me numër 156, që kur të prokurorë në imo dhe jo në Gjepon, e ato të nuk një apëshia të një emri, një apëshia të të punë, dhe për zhëmë e në diplomën të një. Të punë, mosë, arrojë, grotë, grotë, edhe bilje o mbarë më thonë, por në përsi historiat, kom pa propozu më mirë që këtë monument o ngritë dhe mjetët e diasporë. Mirë që kërë shpojnë të mija, adhe në vjetit që kanë bo diçka, dhe të të një për njërë taj, ata të mija, aty në të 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 mija, të rrashajnë, shqiptarëve du se dërgjën që puna, së rrandej nuk bëmë, e nuk u ujtë, por ajo o ngritë me parë të diasporë, që kështë edhe qabra, edhe radi shela, që të qëtonë, të muzeo të arkivë, arkivë mund e pasë një arkivë, por qëka për Ministria Diasporës i shbehë një qëka me punu që li aqu dokumentat atyune se ata nuk kanë mundësi në tërë një kemë pas një projekt për gërmullim në lënës muzeale e arkivore, por një farë dëdrush, po, du që të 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 të
atëherë u shëqyrua dhe të aty në bishë të më përën në kujtë tjetër, edhe ma më kapëshi për ati propozicioni, edhe sëtë asoj dite, në muzeu në Kosovë, në arkiv në Kosovë, më nuk jenë grumullu, e o të e bëjshme se shtu, që ka i pojnë në qëtu, që 20 vjetë, që 50 vjetë dokumentet që kemi i bona, o të fonë mirë më shku në arkiv, edhe në muzeu. E të punë duhet Ministria Diasporës, në thonë, onë e parakive, që është mi qua ato, se muzeu preakive, nuk po të atot, më arme për këtë 2.000 vjetë dokumentet, asë arkivi Kosovë. Prandaj, Ministria të punë, dhe ju do të me pojë, është vaktimësi e strategjisë para prapë për diasporën dhe mërkatën, të rëmë rëqë të prapë. Qëka është bërë këtë kohë, qëka në kanë dimu që me rritë i kajume dhe qeveri e tashme dhe e me vërë dhe qatë. Para se të prapë dhe shka tjepër, nësoj se në qëtoni më në dimu, po më sërani të bërshojmë këtu e për ambasada. Ato elementarë qeveria që ka mundësu dhe i tashë, qëka dhe një më në dimu tjepër. Mundësërani që ndrenë të një këtë shumë kurvinë Kosovë, që të cishë hymje të kurvinë Kosovë, për të presë një ka dhe tonë. Unë ta shumë këtë e ato i Kosovë dhe sërë, unë këtëjmë se kom lejtë tre mujë Kosovë, po të është këtëj kamë që të rinjë me gërështë. Qëka ka bo ajo Ministrije Diasporës dhe i tatë për nejë? Ka shumë të kamë? Kamë shumë po. Unë quen se e Molina, unë e zyrën e punës, edhe unë i kanë të fmi si të bashkarëvetari, edhe shpetë i dysën fmija, pëse nuk po shpenë ma shpesh në Kosovovi. A kanë Kosovën, pëse nuk po vini ma shpesh, po pëse 500 euro në kushton një bilet. Deri sa Macedonia në mundëson shumë ma lirë, po është problem, e me nuk dojme shumë nga Macedonia. Kemi pushime dërore, kemi pushime dinërore, kemi pushime jeshtës, po e di, kemi pushime sporti. Sa të jo, mësë mi kalu fëmija jonë atje. E mësë, se larkë syve, larkë zemre, është janë popullore. Që mësë me kryu fëmija atë dhe të ashurin në vend, sa ma shpesh është e mundur. Pse biznisët e Kosovës me pridrerën, dhe sa në mund shumë ma shpesh me shku atje, mësë me pas darën. Prandaj, subvencion për ardhjen tonë në Kosovë do t'ishte mundësi. Pe i sa ne sot dhe shojmë atë si problem. Bone një mundësi, jo problem. Jo problem të ashtë mundësi. Se aty ku punoj une jemi dikon rrë 250 persona. Edhe shumë nga ta shtojmë për Macedoni vetëm vikend. Tho të shkojmë ka shojmë, shtetë, kur nuk kemi qenë aty? Se më pësë vinë Kosovë. Prandaj kjo mundësi, krijoni këtë problem, bone një mundësi. Kjo do tjetë mundësi, Kosova ka bukurinë natyrore, të cilat asë një tonë nuk i njojnë. Se mos vjen rezovic për dimër, se mos vjen në vërnic për verë, ose ku e dhjone, po edhe suedes t'vinë atje, s'vinë edhe këta tjerë. Kjo do tjetë një mënyrë direkte edhe për me kryu ma shumat dhe dashori, knive, edhe për biznesin, edhe për investim, edhe për turizm, edhe për junimi. Pra ndaj, une besoj se kjo do të eliminon të, do të kryon të mundësi, shumë të mirë për Kosovën edhe për neve, edhe për tjerë. Kom hinë politikë se pasin veta për të nëherë këtu, mandatin 2 në qeverisë komunale, shtetin kërëtër, e keshë në dedema në halë amës marë, se keshë shumë i zonë. Mirë pa ta të arsysh me marë, së pasë me i tazu, pashkazetarë të linje në mësatek nga Kosova. Pak më ramë syri organizatorë, unë e kom pritë që organizatorë ki dezimi publik me konë ambasada Kosovë, që enda këtërorë se pagun të taksa pagunës e Kosovë. Jo shërqatat e dyta
Ministrisë Diasporës, Tom Shumbek. Dy takimi që i kom pasë në dy ministrat Makolli dhe Murati, u kom thonë, se na ona Gjeçanit folim band për band, jo maskina. Era por është hapë qenë kulturore në këtë vasë. Erë ministrë i ri e barë tje qenë mamë, i kom thonë publikisht nërësy Zotit Murati i tashë. Dojmë i po qenën kulturore tashë në katë rrotë, tashë e qdo ministrë si vjenë tashë të nashtëve që e për këtë barë. E dyta, Zotni, nuk banë një post më dhonë në përkonaqe, në përmaja, po duhet me konkurs. Dy herët jenë zgjellë me pa konkurs e njerës, veç kur këmë dëgju, nuk është regull kjo, vendin ta në kasa dhe një 5-0-1 shqiptarë, duhet me dëgju i respektu, jo me në qmu. Kjo ka qenë në qmim për diasporin e Zëbis. Tjetër u fënë për shumë tema. U fënë për kato gjendë, për jo për aeroplana, për biljeta. Unë e kom një të tjetë, se djeqminja po vjetë e dhera. Sistemi komunist mërgjimtarë, nëse punëshin në përzvite edhe Gjermoni, ja u lejejt e ka i vetur, mi ku pa dërgash, e pjesë një bërë me vetur, a fa në sëjini, ta të pjesë e këmë, për në generatën e vjetë e shkajmi, shkini të atë në projekti, se nuk e për dërdu së projekti. Unë zë kom të ashi se sante e kom gjithë një panel të shtetit të në. A morë për asyush, për shtetit është dhe se funksionën, është një shtetë jimi, një e kënorë. Të gjithë të di, që farë gjendë jemi kënë dhe ku jemi. Asë një si jemi të nëshën, asë ju si jemi, aty si jemi të nëshën. A ka u mundësi për ma mirë po, po si? Të gjithë zboshku, të gjithë zboshku, asë kur të ka përgjërë. Të më thonë, veç punë, punë, na imi ka thonë, punë, atë të ditë takë. Qovë se, për njëve krysurën ja është, ju atë jemi që punë të mija dhe me që verën për pora dhe mirë. Na jemi halo ma mirë, do. Ne do të beposë për socialisht punës ku të shkojtë të mamishna. Edhe në kufinë, edhe në dozonë, edhe ku të shkojtë. O më folë shepë mirë dita zotri. Edhe zotri u the? O, të rritë dhe. Panë dhe, ha? Në shemë sus, në kom një rrën dhe tira i dhe tash, që shjeta, se gjashin djetë ma mirë së në punë, se gjashin djetë, 500 vjetë Rusia, 100 vjetë Serbia, ta shumë i të pavën dhorën, për i qëri në sytë, da shumë përmën të përdojë, ka përmën pjeqë shumë. Qërë të sytë bërë përmënë i tonë, bërë në zbërë të bashkë dhe sata, ta shumë i të pojë e me qëndrën edhe me gjitha shokë të që shuajtë në lidhje me shkive qanë në faktuasin të për tyrë ja kam gjitha rota të me podu me këtu aban me heka rota të të qëndrë me qanë të këndi më stabilizu një vetë po me tyja në rrëtë e po banë me rota edhe posh një mos informim një shkëro me një të një jasforës dhe deputetës shkëro deputetës një qëta tanë se një qëndër kulturore, ashtë të partijës e kjo është qëndër kulturore që ka qëtë. Po s'ka një hori i këta. Po, tani, po, ti njëftoj pak se... Ja, me njëftoj një. Diskreponta në mështë dhe kutetë, që jenë këto. Edhe me njëftoj një porës, që pashtu i masë informinë. Që që është mija të kërëtë një këtë njëftoj një të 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 në kemi një zyre si rreti biznesit në qendra të pashtë
fjalë funksionit që nga vita e vjeshme, shpresoj nga kam prezentuar në njësë vjetë e sërës në përpata të njërë në të një dhe dite, se ti atë po atë apo jo, mirë po bëgjeti Kosovës jetë me të njërë në korona, për një vetë që ra për atëm dhe kulturore, atje poshtë që një herë kam prezentuar, nuk është mirë me kone në vyrme, sepse asopë një komunitetë dhe malë moja është një vend që të një ka që shumitën e një kretë shqiptar, një kënë një kretë një shqiptar, në dërsa është po në mirë që të vendurë në të një që pa publik, për këtë vjetë, për një së të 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 një kretë që të shumë të shumë, nuk e pjesë në përbënë një kënë që përbënë një sa vende, të dhe që të shumë të pagëmë ma fie profesor që rëzma për një për të rëndësimin të njëllën në qëndër. Se a që fapë atë në shpejt, apo të rëndë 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 të në së shpeti të në marje, më të të punësoj një menagjur, menagjera ose asistent, ka të një përte që ka më të qëqes, për atë dyre dyre sa të të këtë të të duat të drejtorit të qëndrës të qëndrës. Unë e kam vetëm në përmesin me kërkoj folje si në ka që këndi në emru me ku, po Blaufi mirë tha, se ai nuk e din, se si ka se thonë kërkush kur gjonë, edhe ai son zotë me ditë gjithë shka, një po ai për bolë, e po atje, të vinës, edhe kam shtashtu, të ndëruar, i shihë një qitu e qitu shetë që tjo, përveç zidënë, edhe në, na i për Kosëm dhe na shtetit Kosovët, kërët jonë material, taksa paguset Kosovës, asni karrik, asni tavolin, asni gardin, që kam e thonë, as atje, as librat ku i kena pëshela atje, as atje ku është aja sistema e logo e Kosovës, nuk jënë të mijat, jënë krejtë Kosovës. Jënë krejtë, karrika ku i në ullë, jënë pare taksa paguzve njerëzve tonë. Edhe i kanë lëvë komplet që tu. Për shkaj kanë lënë ata e dinë, edhe kanë shku kanë hopë atje. Unë e gjypa konkurs. Edhe në parlamentin e Kosovës, edhe me mërgjitar, jo vetëm për kështjene, për gjitha kështjene, le debatohet në parlamentin e Kosovës, le bijen vendime, le ndirët me konkurs, dhe atëherë ai që e mënohet me konkurs, nuk me njeron asker, por shqiptarë të bashkohet. Me emërimet e tila, vetëm s'ke pasë me qare dhe dhe qare. A gjohë, mirë nuk e pasë, mirë ishtë. Jo, jemi bindër, që vetëm për qare. Shumë shkurt. Por qështja e qendrës. Kolegu ju nga Gozoni. Ta ja kanë gjitë qendrës në Gozoni mune. Une tash po tham po s'mi ati e rrujt qendrës dhe sa pëthejnë këtu. Po të këthejnë këtu ku ka u, ja hiqëm rrujt qendrës dhe ta një njërë institucionale vëdushëm edhe njërë të regullë dhe konkursë në njështë gjohë qështë. E kërkojnë ligje të regullat e Kosovës. E regullojnë këtë qështë. Pastaj ta të kjoj për një gujtë. Kjoj kërkoj me fjell një makin pa dogonave. Une kam një shtesë. Ata që i qojnë fëmijën, mësimin e gjurë, kam pao dhe në kërkusin makinën pa dogonave. Kërkojnë një universitetin për i shkullë dhe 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 Murat, përgjë e kohë për qita. Murat, e ashtë përsove kriterit për tepër.
Për diasporën dhe strategjinë e
deri për diasporën 2019-2023. Dhe shatlirën pak edhe në atë që pola edhe në qendër nuk e di sa i një gacëm në këtë moment mona o përgjith, por kishme qenë ndoshta me rëndësi për komunitetin këto ti e sëqarën njësa parqartësi ndoshta për mes këti qaj të liste pak a shumë lidi me qështjen e qendrave kulturore dhe roli ty në sepse kanë egzistuar edhe e po njësojnë andi të se probleme shkopu ndoshta dhe i ligjit që nuk po jenë Jo, së di përse që kemi përcjel edhe tubimin, kështë disa pytje konkretesht për statusin e qendrave kulturore këtu në diaspor. Dëmon, me legjneri të diasporës dhe të definohet statusi i qendrës. Dere më tani, qendrat që tanë funksionohet në diaspori kemi 3 qendra, në Suedi, në Zvicër dhe në Turqi, të gjitha ato qendrat pos Turqis i kanë pas statusin e bojët qeve, të cilët në kanë shfaqet problemet njëf jërë zakonçme në raportet financiare të auditorëve qopë në vërshëm, qopë jashtëm, dhe në kanë sugeruar që pikërisht legjë për diasporën dër të tjera është enkas vetëm për statusin e qendrave kulturore për të minjanuar probleme të cëtë kemi matur dhe të ashti dhe për të reshikur të juaj ju thom që nuk s'kan fare arsyje të brengosa për qendrën kulturore së shpejt të qendrën kulturore në Malmo në Suedi dhe të hapët dhe të rihapët së shpejti kështu që me shpresoj që dhe në fund të vitit të kemi ligjin për diasporën që në janar vetëm të procedojmë me drejtorin e qendës, ndërsa këto ditë së shpejti dhe të hapim dhe të jetë funksionali në shërbim të bashkëtarëve tonë. Unë është të kësha nga s'punë ma te për pas lëllë që ke pas dhere me tali që ti debati me bashkëtarëve tonë. Falenderoj, jemi shumë falenderoj që praktikëmonë në ju i këto, në gjithë deputet e Republikës Kosovës. Jemi të njësë ardhë është doherë, jemi në njësë për të njëga që do t'jitë banimi këtë ligjin e rinë, që se nuk të propozime tona nuk do t'binë desh ndoshta me ndoni partija tje që nuk i deshiranë, sepse diaspora është një dhe do mundohë në tim asë jetë politike. Ti falem dhe atë shumë, për shpesojmë edhe na, për atë arsye kemi alësi me bashkë me deputet, nga të gjitha subjektet politike, qoftë pozit, qoftë opozit, dhe për shpesojmë që të jetë një leqë sa më unifikus, që po kërpoj njësi një të diasporës, sa më unifikus dhe të votohet në parlament të Kosovës, nga gjithë krypit parlamentare në shqiptare, dhe të kemi një leqë që e mëritë në diasporës. Ande. Po të ndërrua të lëshkurs për televizionet e vetëm shqiptarë në Suedi, po vërdoj me intervistat e pjesmarëve tonë që i patëm sot në të dhimin me këto me Halmstad dhe dhidhje me debatin publikat për të rejtijit për diasporën. Me neve këtu kemi tani drejtorin apo dhe prezidor vetë ma mirë po të rëmjë. Jo Kambera, jemi përhetë si divizionet për hartim dhe hërmëzën të ekstansion dhe të njësit diasporës. Kurse të saj për këtë projektivit, të jemi përhetë si grupët për njësë për hartimin në këtë hartimin e këti projektivit. Kej indërumur, a mund të kisni paka shumë sot dhe si kemi përshqipjet të këmën e diasporën të mërë të propozime adekuate që do të ndimojnë në gjithje me armonizimin e këti ligje? Në rrënë parë, ju përshëndesim në televizion e EU dhe ju vëlloj suksesin të tërmen, dhe e mirë që në pasus të diasporës shqiptare në Suedi i kanë arritë që ta kemi televizion veçan drejtën personal dhe përmes këti televizion e sigurisht e argumentoni edhe
kanë të mira pozitive dhe ato që janë të mosdashme për Lehorën. Ne kishëm këta kemë shumë frekvens, jam shumë i lumtur që sa ndodha në Suedi, në Amstrad, në me të vërtet pjesëmore ishte shumë asive, në me të vërtet rekomandimet, ishe dhe sugjerimet, për të cilën ndryshem të këti drafi, ishe shumë koherente, shumë kapshme, shumë faktume, kërkesat e shumë të që jenë të këndëlluarat e diasporës, dhe ne dhe të përpjekë maksimalisht, se të gjitha këto rekomandime, të jam rezumë të shqyqyë mërësien që ti inkorporojnë në projektiz, dhe sigurisht të të tjeftohen edhe të gjithë pjesë marrëse të gjithëm në rezultatet dhe rekomandime të këtëre. Pak më parë patë të zërënë se Ministrin e Zjesporës dhe i dërë një pytje që cilë të duhet të apaj edhe ty, i bime krasime mes Zjesporës në Suedië dhe vendet tjera të Evropës, si mund të shqetë në rekomandime të kërkesat, kanë dalime apo jenë të fërësisht jenë të njejta, fërësisht jenë të njejta, dhe insistohë që të elaborohet më atje për që ishte të fërësimit politik të diasporës në parlamentin e Kosovës, që e kemi sqaruar rrugën që pare ne pretendojmë të zgjedhëm, ndaj pozita e statusit të qendrës, qendrë kulturore në diasporë, që edhe atje kemi sqaruar bukur mirë, edhe në drap, po dhe gjatë diskutimeve, mande edhe që ishte një kanonit veçantë të për diasporën kodat të kanonit të lizer publik të RTK-s dhe qështje e mësimit plëtsus, organizimi mësimit plëtsus, organizimi dhe mbarojtje mësimit plëtsus nga mësusit në diasporë. Dhe më thonë, rekomandimet për afërsisht jenë njejta, mirë po është e vërtit që kom plaqim që të të di kemi kalu shumë. Në shta pak munges pak të e didi me biznes, me investime, në Kosovë, sigurisht se në zonë të rëvotimën tjetër, në diasporë është pak me tjetër dhe në shta në pas pytje pak më të i përbizlige me investime të investime në zeshë. Këtu, sigur më ndurë. Jo, ka pas edhe kur do diskutime me procesin investime, po ma tepër ka qenë fokusurat qështive tjera, si të mos rrët organizimet, mësimit të tësus, rrët kompenzimet e arsintarës, do të ndodhë tajmën, lidur me qështën e orientimit të remetenësë, dhe nuk ka pas. Mirë po është e mërket që e disë kur komendoj, ka kesat ma adekuate lidur me procesin investime, dhe procesin e zhvillimit socioekonomik të vendet, kanë qenë nga Zvicrë, si të mësë nga Suria dhe Zhëndetë. Në që e hargu si bretusi të rakit e këti ligji, unë e kësha të bëjnë të një shtesë që sënë një aty, si që të ligjë në shtetë është një forë për pala e shdërën ekonomikë, dhe shdërën ekonomikë në një sigurisht në rakë, përdimi dhe historiët, në një shtërën e këtë. Në këtë leqë, si kur nuk posha, po do të jeni në në patë në një gjore, po do të specifikohet vlesësira të përmërësi për investime të diasporës të veçantë. Ko në shumë qështje, kemi do në atë në ligjore të specifikohet dhe procedurat tjera të putë në proces të investimeve, si të mështë të investimeve investitore strategjike, ndo procedurat tjera, do rëmëratë në është një regulativ tjetër, në sfija diasporës, dhe si të ministri diasporës është antar i grupit dhe ministror, ku vjerësot kërkesa e një kërkusi për të afituar statusën në investitore strategjikë. A tjetën ku është edhe vjerësimi projekteve, qëpore do të përcuar kriterët legjore për të aprovojt atë prejtësit se existën një kostë financiare e limitun, apo e maksimalizum, se sa dhe në qëfar mosë do të nëshkruje mos abuzatore për të afituar statusën në investitore strategjikë. Një tërë ku është dhe antoni grupit operacional të projekteve për investime strategjike të jetë të potencial strategjike. Në ligje për tja sporën, one kam shprejë disa herë, post një kërkjo disa herë në Ministrinë e tja sporës për mundësi se një bashkëpunimi bilateral në shtetë të
punësime sezonale që është punë të nësë njësënë sociale, si kërë është të kërësë, mund të shkërë të punësi që ne si apares të punë të shkërë, ose të shkërë të kemë punësi që kemë vësirë të marjën e kërësë sezonale. Pashë kemë vësirë nga të të shkërë nësë, a mund tjetë kjo edhe kjo pjesë në këtë leqë? Po e shumë si jenim në një hurin dhe e kajurë, sepse ka rezistu në marveshje me disa vende, por sigurisht po taksativisht për nga Ministria Kumës dhe Mërqime në Sancionit, e që ka rezultu me në rezultat shumë pozitiv në rinumër të konsumë sezonal. Mendoj që këtu nuk ka hapsin në kuptimin taksativ, specifikime, normativ. Gjeni me këtur, kur ka mundësi që në këtë njështë të jepët mundësia e krijimit marveshjeve dhe e është kjo hëmë mundësia e krijimit marveshjeve të nështë bilaterale lidhë me proceset e avancimet. Dhe avancimet dhe pozitën e pranimet në shtetin brez. Këtu kemi mundësi që të fokusuam e fakt të ndore dispozit veçanë, që pejuar mundësi të lecime dhe të kusime dhe në redhe tjera ku nuk ka marveshje, për të pejuar mundësia për artimin marveshje dhe ekskluzivisht për qefët të kusime. Ta shëqojmë këtë mundësi, pra në momentin, po kjo është mati për i referurët qefët të marveshjistu dhe në qenë cilë. Jam shabëllar në kashë, që posë vidohen pak në marë mati e tërë, këtë posër të këtë punë, unë falenderoj shumë për këtë serime dhe për interesin që jo këtë gatshë të kamë dhe një zhjënën tonë. Falim dhe jetë shumë, një një juaj sukses, dhe jam i dhuntur me perspektive në shqiptarëve që e kanë në shtetë në Suedes, me biznisën që e zhvëdojnë, me harmoninë që e kanë brenda komunitetit. Kjo është i dhuntërinë veçanë, kjo është i kapital shumë veçanë dhe ne e vetëm kështu në të mundë. Qefe të jashtë të sushë në shumë. Në vazhdim, në intervistat që e përmbojnë në televizionin ALP, ESC-je. Këtë të përneshën të një edhe deputetën e Republikës Kosovës, Dorentina Maljoku, vajza e eshë një patriotit tonë, një talit tonë, e mërë Maljoku, e unë e këmë të nësire e shantë që jam sëtë. Këto edhe të marrë në intervist që të në të regoj për pështimit e sare që pasë në këtë të bëjmë lirën me ligjin e Vjesporës. Dorentina, mirë se ke orë. Mirë se gjeka, falimderit për tesën. Të nësia është në jona dhe a më në i japë të sa pështimit e dhe të këtë të bëjmë të që kërë në në statë të shërës. Në fakt, prej disa të bimeve që i kemi pasur i javëve të fundi në Zvicër, Francë dhe tashtë në Suedi, kjo është një ndër takimet më frimitanse që kemi pasë si antarë të Komisionit për Punë të Jashtë, diaspor dhe investime strategjike të parlamentit të Republikës Kosovës. Zë dhe dhejnë në jam shumë lukë që jam në mesin e këti komuniteti cili ka rritur që të integrohet maksimalisht në shoqërinë suedeze, ka rritur që ta shmanë nga sëmirinën, duke eruajtur identitetin, kulturën dhe traditën shqiptare, një mundësin të cilën ja ka dhe në të shtetit suedez, por me gjitha të edhe komunikatit shqiptare shpëpikon maksimalisht që ta ruaj identitetin kontar. Prandaj, unë jam shumë lumtur që ndonë në mesin të ruaj. Ne sot marëm një varë kësugjerimesh dhe për shtypjesh, por edhe propozime shumë konkrete për ato se qëfar duhet të përmbaj ligje për diasporën, të cilin ne do të trajtojmë në komision. Tashmë kjo është vetëm një dokument nësi janë nga Ministria Diasporës dhe ne po presim që pas të gjitha dëgjimeve publike që do të kemi në disa shtetet e Evropës dhe në Amerikë, të bëjmë një dokument i cilin do të adresoj shqetësimet e mërgjimtarë të anë të botë, por gjithashtu dhe të avrëbëlloj statusën e tyre të cilin nga me kuatë. Ne si diasporë, si por sot ndim pak ma të lirë se vëpohën të gjazë bashku, se për faktive, si por këtu
ishit të ndryshëm në atë që e shopim në parlament. Qa më të përdi, ishë një këtë rritur. Êshtë të vërtet që në si komision kemi pasu tisa takime me Ministrin e Diasporës, me të cilin e kemi diskutuar gjatë që është një ligje për Diasporën dhe në fund krejt të këti procesi kemi vendosur që bashkërisht për shkak të rëndësis që e pa Diaspora jonë të jemi bashkë për gjitha vendet dhe t'i dëgjojmë së bashku mërgjimtarët ta pra të se qka duan ta të që të përfshirë të një që parla i vërë ju jemi arsye profesorë pëse ne jemi bashkë se të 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 Diaspora gjithmonë është arsye bashkimit e lirisë Kosovës a të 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 kjo se të përndodhe gjerat e kështë e përnë thënë që e u heqëm e Kosovës e dhe ka Diaspora mundëve të jetë ashtë omë pushtetit të ndrojmë, pushtetit është mandat për njëve është me rëndësi që ne këtë kujdesin e përbirqinë që të dalë kanë ku do që janë ata qoftë brenda teritorit Kosovës qoftë më rëndarën si vetë jetojnë katë anë të konsumë të Kosovë. Unë veç njërë mund të atëmë se prezenca e femës këto që ishte në shumis nga deputetët në jetë një siguri se këto ka pjesa tona edhe diaspora se rrëve dhe të fitoni me këtë projekt leqë sepse pesoj se jo do të shtimi ka pjesa që do në realitet sepse zakonisht gjitha ligje përdo një vetëm njëtë nuk po jenë edhe ndoshta edhe të zhvillohën tutje vetëm Një urojmë që përveç që do të përpiqemi që t'ja adresojmë gjitha kërkesat e rrimtarëve tanë, e natyrisht do t'jetë pamërshme që përfshijnë të gjitha ato që ata i duan, por do t'a bëjmë në të mirën e mundshme. Përveç kësaj, ne presim dhe do të kërkojmë Bullgarinë dhe nga qeveria e Kosovës që t'a zbatojnë këtë ligj në përpikëri. Jo vetëm tash, pas miratimit të ti, por në vazhdimësi të gjithë deputetët që do t'jenë në parlamentin e Kosovës, jam e sigur që e di në rëndësinë e diasporës sonë do të kërkojnë që të herë logari nga qeveria për zbatimin e këtë. Si më thasë, qarëj, një po jam shumë një asë falemderu që jemi pjesë intervjisës e televizion tonë, falemderit për pjesmonën të këtë bimë dhe shpesim të kapërin e në event tjetër, apo edhe në Prishtinë dhe të. Unë ju falendroj ju për kërftesën, ishte kënërësia ime. Gjithashtu duhet ju falendroj të gjithë bashkët dhe partant, të cilët kanë marrë mundimin dhe kanë ardhur këtu për të dëgjuar se qëfar do të ofrojë këtë dokument, dhe gjithashtu për të në sugjeruar për ato që ata ka nevoj që të përfshirë në ligjën e ardhëshëm për diasporën. Gjithashtu ju vëjtiri të gjithë bashkët dhe partant, ku do qenë, që të marim dokumentin në faqen zyrtare të Ministrisë të Diasporës, të trajtojmë me kujdes të dokument dhe pastaj të takohemi së bashku në se cilin shtet dhe në përmjet këtyre dëgjimeve publike të i marim propozimet e tyre dhe të i adresojmë të gjitha kërkesat si pas mundësive që i kemi. Edhe njerë fërëndirë. Në vazhdim të intervistave që patëm sot me rastin e tubimit për projektligjën e diasporës, pra nesh kime dhe deputetin e Republikës Kosovës dhe ish ushtarën e ushtrisë gjimtarët Kosovës time Kadriu. Mirë se ka orë time, falënderit që keni gjithë kur të vini dhe në që e një këtë në shqipënje. Mirë se u gjithë, mishë të knaci me qenë bashkë me bashkët dhe tarë këtu që e përëndë dhe për në që e di. Lidhje me punën e juj në kuvend, me gjendjen që jemi sot në Kosovë, a mund të nëjë jakni do një informat më të hëllëseshme se si është tash gjendja në Kosovë, si shkojnë punët në kuvendin, me ligjet të reja? Po, unë do me urue gjitha tash e qësë që e për cilën televizionin e juaj, sepse ju e dini se para 3 dite, me ndryshime ligjore u formua në një farëpon në ushtria Kosovës dhe kjo është një bazament e fort i shtetit Kosovës o pritë gjatë me mbritë deri të kjo ditë dhe me në fond ato tri ligje u proceduan dhe u votuan në një unanime nga gjitha subjektet politike që opozit dhe opozit
dhe shpresoj që me lajmet e mira të gëzueshme për vendin dhe për Kosovën do të vazhdojmë edhe me tutje me procedimin e shumë ligjeve të tjera. Po presim shpejt me pas edhe liberalizim ose datën, caktimi datës ku Kosovare do të lëvizin lirëshëm në vendet e bis, që është një e mirë që po pritet gjatë dhe ju e dini që i ka kaluat dy stada, është rekomandimi pozitiv të në Parlamentin e Evropianve që është votuar pro liberalizimit të vizave, ka ndjelë edhe në këshimin e ministrave që po presim shumë shpet edhe kjo me u kry. Besoj që vendet evropiane me në fond duhet të akurigjo një padrejtësi që u ka bo qytetarëve të Kosovës. Ka dhe në gjëra tjera të mira në kuvend të Kosovës, është edhe ligji pagave ose nivelizimi pagave, i cili ligj i trajton në njërë të dignitetshme të gjithë punëtorët në së cilën sektor, qoftë të arsimtar, qoftë mjek, qoftë policën e Kosovës, ushtarin, qoftë në punësit civil, është një nivelizimi pagave që vërtet pritet dhe mirë pritet dhe i trajton gjithë profesionistët të çdo lajmie në njërë të dignitetshme. Ndoshta në këtë farforme edhe largot ajo arsyeja e qytetarëve me kërku me migru në vendet e perëndimit për një jetë më të mirë. Po bëhet punë, është duke u punuar në këtë drejtim dhe besoj që nuk është ajo më e mira mundshme që ne kemi shpresu me, ose kemi ndru Kosovën tonë, po në që thatë po hecim me hapa ndoshta më nga dalëshëm, po sigur drejtëpërës dhe kompletimit të shtetësisë e Kosovës. Unë në përgjithë në kësaj duhet të vërdhemi një koment për televizionin tonë dhe për shikusit televizionin tonë. Televizioni jonë shqiptar i pari në Suedia rriti që të marë përgzimin prej njeriut meritor rrëtë ushtrisë, formimit të ushtrisë e Republikës e Kosovës. Faleminderit për këtë urim që e dha këtu drejt për drejt televizionin tonë dhe desha të vazhdoj me të bimin e sotëm rreth përshtypjeve tjuja për këtë për këto sugjerime, për këto diskutime, këtë dialog që patëm. Përshtypjet më të mira për diasporën këtu në Suedi është i raport që jam në Suedi dhe më vjen mirë që komuniteti shqiptar këtu është një komunitet integruar mirë. Dhe pashtu kemi pas një pritje tepër të mirë nga komuniteti këtu, njerëz të artit, kulturës, të arsimit, dhe është knatësi me pa poplën tem këtë mënyrë të integruar. Ju e pa të veç prezenca njerëzve sonte në sallë, ishte njerëz që ishin intelektuar, ishin mësus, që vardojnë me dhe flasin për rezultatet e nëzënzve që bërnë edhe mësimin e gjuhë shqipe, po dhe krenon edhe me rezultatet e fëmijëve të tyre të cilat, nëse kjo gjenerata e parë që i din shkasit për cilat ata janë larguar prej vendit, janë detyruar ndoshta të punojnë punë fizike për me sigurim një ekzistencë, jo veç për vetën që kam jetu tu, po dhe për familjen atje në Kosovë, sepse e dim shkoqet para lufta, gjatë lufta, që do detyrimisht me pas një kanë me mojnë, po tash gjenerata fëmijë të tyre, sot janë mjek, janë profesor, janë arsimtar, janë kanë arritë të integrohen edhe dhe gjendë në gjitho institucion të shtetit të Suedisë. Vërtet kjo është diçka e mirë, që kthehem me një lajmë gëzuar në Kosovë, se komuniteti dhe populli im është integruar dhe ka gjithë këtu të arritura. Pos kësoj që ju këni takua gjithë ta që i përmenet, ju së këni takua dhe bashkëftar të ujë, si unë ditë. Shumica këtu që sënë ishim prezent, ishim disa bashkëftetarë, është një gjenje mirë. Një gjenje mirë të shesh gjithë këta vërprimtarë sënë të këtu. Njerës që kanë qenë të burgosur dhe kanë kaluar një prej u tjetës e tyre në për kazanatët serve, ushtarë të ushtërisë rrimtarë, po dhe vërprimtarë, gjitha prej udave që bashkëarish pa dalim. Dhe është një kërkesë imja që komuniteti shqiptar qëndrej bashkuar pa dalim
partije politike, ju duhet ta runi atunitetin kombëtar, të runi këto blirat kombëtare, gjuhën, kulturën, t'jeni ma t'afër dhe ma t'lidhur me njëri tjetrin, në mënyrë që si komunitet jeni një komunitet i fuqishëm. Sa ma bashkuar që jeni si komunitet, keni të drejt me i kërku edhe ma shumë drejtat e juve këtu në vendi ku po jetoni, ku po punoni. Dhe në këtë mënyrë i kontribuani edhe vetës edhe komunitetit, po i kontribuani edhe vendit. O shknaci ku në ndonjë institucion të lartë ose në ndonjë deputet qoftë lokal ose në një deputet kishinase në taku disa që kanë kandidu për deputet të parlamentit të Suedis, dhe ajo është një mesazh i mirë, po është edhe një performancë e mirë për shtetin, sepse me automatizëm do të thonë që kë kandidat është me origjinë Kosovës, është Kosovës, e ka shtetësinë Kosovës, nërsa i ka rritë ato pjedestalit të suksesit. Si duke t'ju për fatë kesh nuk i keni takuar deputetin që e kemi në parlamentet në Suedisë, veç e mandatën e dy, por si, mësa përshifet, mësa po shumë e sëtë, si kur ju keni në vegjuhë se diaspora është e bashkuar dhe keni bërë të njëtën edhe jo, se sëtë ju pomë të gjithë të bashkuar, dhe pa parti, pa rëllim, këtu pa nesh, ishte në knajësia veçantë dhe parlamentet. Është në pytje shtete, ne ishim në një dëgjëm publik për një projekt legje në Komisionë Parlamentarë punuat në të mirë në ati ligjit, pa dalim, ka të bimet të tjera që se cilës i subjekt politik këmundem me taku simpatizus të një subjekt i politik, po nësot mënyrë unanimi jo po që interesi gjithë deputetet që ishim prezent, po përmendoj edhe interesi bashka dhe tobi ishte që më bu një leqë, ne kemi kërku si përmendoj me organizuar, si me më bo, si me më bu një leqë të mirë pëllë, me më bu një leqë të implementushëm, dhe me qenë një leqë që më bu interesat e komunitetit këtu, po bohat për diasporën dhe duhet me qenë me më bu të drejtat e diasporës, dhe gjdo brejtje dhe sugjerim që është donë nga bashka dhe tobi tonë, ne kemi mirë prit, e kemi po që kemi mirë prit, kemi bëjt shërime dhe gjatë mandamentimin në Komisionin Parlamentar. Nen për nen, ne me automatizëm do i shqyrtojme dhe brejtet dhe sugjerime. Zonja Tila Kadriu, faleminderit për intervistën. Faleminderit, është e knatësi. Tako shumë intervista tjera. Me knatësi. Faleminderit.